Instituti Amerikan për studimet e luftës njoftoi se sulmi me dronë në Kremlin ka të ngjarë të ishte inskenuar. Nga Rusia dhe se disa tregues sugjerojnë se sulmi ishte kryer nga brenda dhe ishte inskenuar qëllimisht. Autoritetet ruse së fundmi kanë ndërmarr hapa për të rritur aftësinë e brendshme të mbrojtjes ajrore të Rusisë, duke përfshirë dhe vetë Moskën. Kështu që ka shumë pak gjasa që dy dronët të kenë deportuar në shtresa të shumta të mbrojtjes ajrore dhe të kenë shpërthyer ose të janë rrëzuar drejt për drejt mbi Kremlin. Në një mënyrë që të sigurojnë dhe imazhe spektakolare të kapura bukur nga kamerat. Përgjigjja e menjëhershme koherente dhe koordinuar e Kremlinit ndaj incidentit sugjeron se sulmi ishte përgatitur nga brenda në mënyrë të tillë që efektet e synuara politike të tejkalonin trupin e tij. Kujtojmë se administrata prezidenciale ruse njoftoi dje se Kievi tentoi një sulm me dronë në rezidencën e Vladimir Putin në Kremlin.